të veshur në kosturë kombëtare, kërcejnë dhe këndojnë vallë dhe këngë arbëreqe. Të gjithë të rristin. Këngët dhe valet shqiptare të kënduara me aq pasion e mjeshtri nga valtarët e këngëtarët korçarë, fituan simpatinë e mëse 5.000 spektatorëve, të cilët kishin mbushur sheshin kryesor të qytetit dhe dritaret e balkonit për rreth. U lumt shqiptarëve ishte thirrja që shoqëronte çdo këngë e valet. Entuziasmuam shumë nga shfaqja. Italian të Bari. Spektatorët dëgjojnë me kënaqësi këngët e bukura dhe vallet e kërcyera me aq shkatësi e pasion nga grupi valleve.
Edhe këtu si kudo ndam me spektatorët me fjalët rroft Shqipëria, rroft Enver Hoxha. Spektatorët donin secili të përshëndeteshin me artistët. Dashuria, respekt. Edhe këtu duhet trukitje, gëzime, knajsi, ovacione. Duan të gjithë të inqizojnë këngët tona, të gjithë duan fjallë e tyre për ansamblin, për Shqiprinë socialiste, për shokun në verë. Dante dhe teatrin Dorje. Gjatë gjithë shfaqjes, pothuaj që ndroni në këmbë, duke duar trofitur dhe broritur.